Ose, nga Nushja, dhe për këmë. Përvaç e zeve, për librin që i përket seris me quajnë me personalitete shqiptare, dhe që sot, ato janë për shumë kuriozne që ta njohin Vaç e Zelën në përmjet të libri, sepse ata atë juve me siguri e njini nga shumë gjëra, nga prindërit, nga gjithë dhe gjoni këngët, pa tjetër, po që kjo është një libër i cili e jep në mënyrë më të përmbledhu, më të bukur, e ka shkruar Mikaela Minga, një nga muzikologët tona më të mire, dhe ajo e ka bërë me shumë dashuri dhe do na tregoj vetë se si e ka shkruar burime nga Mersina ka është mështetur për të një. Faleminderit. Unë jam shumë e emocionuar, në fakt ishte surpriz shumë e bukur kur Rita më tha që do të vi një grup nxënësish nga Lushnja dhe vërtet është shumë simbolike dhe çam për mua, ju falenderoj që keni ardhur. Faleminderit. Momenti kur Rita më ftoi që të isha pjesë e kësaj serie për të shkruar për Vaç e Zelën, me thënë të drejtën pata një lloj frike të brendshme, sepse siç ndoshta edhe e dini, kjo është një seri në të cilin personazhi flet në veten e parë, por në fen jetën e vet, kështu që pavarësisht se dija shumë gjëra rreth Vaç e Zelës, për mua ishte pak e vështirë që të hyja në lëkurën e saj. Me gjitha të i prita si një sfit që tani që libri ka dalë, më duket që ishte një sfit shumë e bukur, kuptojt ju që do të lezoni, do të më gjukoni nëse është shkruar ashtu si duhet, por për mua ishte një përboj shumë e veçantë. Jam bazuar në ato materialet e ndryshme që jam kokuar e të Vaç e Zelës, sigurisht duke dëgjuar edhe muzikën e saj, zërin e saj, jam bazuar gjithashtu në rëfimet e vajzës vetë, të cilën të vitën nga rastin të papalën të muash, dhe sigurisht kolegëve, njërësve me të cilët ajo ka paskumuar në përgjatë videre të nërëshme. Që për mua ishte një kënajsi e veçantë që të isha pjesë e kësaj serie dhe të shkruaja pikërisht për një protagoniste shumë të përveçme të muzikës shqiptare në gjysmën e 2 shekullit të 20. Që shpresoj me gjithë zemër që të pëlqej. Kur e shikoja dhe lexoja tekstin, më vëqistin veshën nga këngët e Vaçës. Dhe sidomos besoj ju gjithë e dini atë që më zuri lemza kër i ramësin. Mire juftoj më tonë edhe ta këndojnë. Mu ta filloj Mikaela dhe filloj e qitin. Filloj e pak. Ta razin jam zuri prika, profesori hyrin si, për një qasis më rapika, kura i thiri e mentim. Edhe një gjë e veçantë që doja të shtoja, sfida tjetër ishte që të shkruash për një person i cili është këngëtar, ose të shkruash për muzikën. Dhe uroj, ose një sugjerim leximi që doja të bëja, është që këtë lloj libri ta shoqëroni edhe me këngët e Vaç e Zelës, sepse është një mënyrë se si plotësohet tamam figura e saj. Edhe pse, do na duash edhe pse. Unë kam valsin e lunturis. Kënga ime e preferuar, qiko ka disa, po në këtë moment më vjen Gjushës. Ajo shë në qenë, në Agin Krajkës, sëpse aty ajo është përfash një intimitet në mënyrën e të kënduarit, shumë në kontrast me këngët e himnizuese që ajo këndon, dhe aty t'i kupton se sa shumë për masa ka zëri i saj, dhe sa e afërt ajo t'i të bi tek publiku. Është për mua një nga këngët më të bukura që ajo ka interpretuar. Shikoni u i për fruzimi, jo. Në e marrë në fruzimi dhe më thënë që keni shkuar për Vaç e Zelën, se të nga Lushnja është që largë. Ok.
Për Vaqen Delen unë kam dëgjuar në përmjet Timeti. Timat është kompozitor dhe Vaqen ka kënduar një prej këngëve të tij, si Agimi Kuq. Dhe pastaj po themi përfytyrimi është pasuar edhe me filme të tjera. Kështu që nuk është se kisha nevojë që isha nga detyrimisht nga Lushnja për të shkruar për Vaqen Delen. Ndërkohë që fat Vaqes munda të eksploroja pak edhe qytetin që e ka lindur atë me ato lagjet e veçanta, me ato emrat e përveçëm, Sopalki, lagjat e qe, të më thënë, të gjitha këto arrita ti eksploroja në përmjet Vaqen Delës, kështu që ishte edhe ajo një përvoj plus për mua. Sa falemderit që ishit në stendin tonë që keni bërë gjithë të rrugë. Juve, mësusja juve është me vërtet më rregullueshme dhe është fat i madh. Jo, dhe është me vërtet fat i madh, sepse ajo të ngjelin të mundin në gjithë jetën. Kështu që si shë ngjelin në mësusit e mi, se jo të gjithë në ngjelin mundin, ta shë t'jemi realist. Po, t'jemi të sinqer. Pra daj, mësusit të mundu e t'jetë kujdeshëm, duke me ndu, a do ngjelin për mirë, sepse asje nuk gjykohet një mësus autoritar dhe i drejt. Gjithmonë gjykohet një mësus kur është i pa drejt, ose kur të nuk i ka dijetën e aftushme për t'ja u dhënë një, për të kërë përgjigje.